Republikës, Partia Demokratike dhe ju do të merrni pjesë në seancën e ditës nesërme dhe cilin pra do të prisni të mësoni emrin apo vota juaj është e paraqitur kundër çdo emri që do të propozojë Tirana? Ne nuk i njohim të drejtë legjitime Edi Ramës për të propozuar presidentin e Republikës duke patur parasysh masakrën, batërdin e madhe zgjedhore që ai bëri me armatën e patronazhistëve, me përdorimin e të gjitha segmenteve të shtetit në fushat elektorale, me përdorimin e dumanve dhe bandave dhe sasive kolosale të parave të krimit në të katër anët e vendit. Ne kemi bindjen më të thellë se rrugëzgjidhja e vetme do të ishte e drejtë një president i propozuar nga opozita. Edi Rama në vend të këtij, të kësaj praktike e cila është ndjekur në rastet analoge në Shqipëri, bazuar në dokumenta ndërkombëtare siç është rezolute e Parlamentit Europian e vitit 2002, zgjodhi lojnë me kukulla dhe pseudo opozit, një lojë që mund të quhet si një shpifsir politike e neveritshme, dhe i kaloj raundet me gjasme, po ja po pres nga opozita, manipuloj në mënyrë të pas skrupullt dhe tani mbledh kryesin për të komunikuar presidentin dhe për të marrë kështu 100% të pushtetet në këtë vend, një lloj si Aleksandr Lukashenko. So Edi Rama nesër do të quhet në mbar Europën Aleksandr Lukashenko bis, sepse ai sot ka 91% pushtetit. Me rënjen, me marrjen dhe të presidencës ai shkon në pushtet absolut. Por kjo është një detyrë urgjente e opozitës vërtet, Partisë Demokratike dhe alat vetësaj, që t'i japin Edi Ramës përgjigjen më të merituar dhe në kohën më shkurtër të mundshme. Për të votuar kundër, do të jemi. E kemi një rezolutë në Këshillin Kombëtar që nuk pranon bojkot, ne do jemi aty, do votojmë kundër dhe do bëjmë, do të luajmë rolin tonë. Tani mos rri me fu, nëse unë po them për platformën. Ndihuar pak me pyetjen e kolegut, cili do të ishte